Kryebashkiakët e Ramës kanë filluar ta vjelin mirë buxhetin e shtetit. Duke përfituar nga VKM-ja për rritjen e pagave, kanë filluar të çojnë në stratosferë pagat e tyre dhe të atyre që u shkojnë pas. Pak ditë më parë doli se kryebashkiakja e Durrësit Emiliana Sako e ka rritur pagën e vet me 57%, duke e çuar në 2.9 milion lekë. Të njëjtën gjë ka bërë dhe kryebashkiaku i Fierit Armando Subashi, i cili e ka rritur me të njëjtën shifër pagën në një mbledhje të Këshillit Bashkiak të zhvilluar larg syrit të medias. Subashi e bëri pagën e tij mujore 2.9 milion lekë të vjetra, ndërsa tre nën kryetaret, Adela Hysenaj, Andjo Soldashi dhe Eleni Gjikondaj, do të paguajnë 2.2 milion lekë të vjetra në muaj. Një rritje kjo që shkon në mbi 80%. Ndërsa për administratorët e njësive vendore dhe për drejtorët e drejtorive, rritja do të jetë 22-25%, ndërsa për vetë këshilltarët që vullosën vendimin, rritja do të jetë 10%. Nga kjo rritje u përjashtuan 817 punonjës të shërbimeve, si shofer, magazinier, sanitare e tjerë, të cilët do të vazhdojnë të marrin pagë minimale. Por pjesë e pazarit është bërë edhe opozita. Këshilltarët e opozitës kanë ngritur kartonët dhe kanë votuar vendimet. Kjo pasi përfitojnë edhe ata vetë, pasi do të ketë rritje pagash dhe për ta. Ky është pazari i dy tipist mes PS-s dhe PD-s. Fillimisht bashkuan votat për të bërë nga 3 milion lek pagat e deputetëve. Tani bashkojnë votat për të rritur pagat e kryebashkiakëve. Problemi nuk është rritja e pagave, por babzia, si Sako ashtu edhe Subashi, e kanë rritur pagën në kufirin maksimal të lejuar nga VKM-ja.